Jam një nënë fetare, thotë, fali pesë kohë namaz, para tre jave më ka rrah reja, pra e ka rrah nusja. Dhe nuk më folte. Dhe më ka kafshu në shpinë. Pir, pir. Kjo s'qeka kështu, kjo qeka egërsirë. Kjo s'qeka nuse. Thotë, ja kqyri fëmijët, thotë, ja bëj punët e shtëpisë. Dhe arsyeja ishte pse e pyeta si ja kalove nga familja jote, a ishin mirë? Tash thotë, vajzat nuk po ja falin. Po djali nuk po na fol neve pse nuk po ja falin gocat nuses atij. Ishalla ha çunin kjo naj dite. E han çunin në dhomë. Këta nuk janë njerëz, ju Zoti ua lehtësoftë, kjo vetëm femër nuk është, vetëm nuse nuk është. Qofse është kështu siç është bo pyetja që kjo ka kafshu vjerrën në dhomë, kësaj duhet me i bo tetanozin, se mund të jetë një nuse e tërbuar.